Qeveria ka miratuar rritjen e pagës për punonjësit e administratës shtetërore. Shtesa do të mund të përfitohet prej një korrikut, ndërsa janë 7 kategori që do të kenë rrogën më të lartë. Ministri i Financave Ervin Mete shprehet se synimi është arritja një pagë mesatare prej 105.000 lekësh. Me miratimin e këtyre vendimeve, avancojmë fazën e dytë të politikës së rritjes së pagave, e cila, siç e dini, ka nisur në vitin 2023 dhe nga e cila përfitojnë rreth 135.000 punonjës të administratës shtetërore publike. Përmes zbatimit të kësaj politike, paga mesatare në sektorin publik arrin në 105.000 lekë. Pagat e rritura fillojnë të aplikohen në 6 mujorën e dytë të vitit, pra duke filluar nga një koriku me një kostot për llogaritur prej afro 11 miliard lekësh për 6 mujorin e 2 të vitit 2024 dhe me i kosto totale bugjetore prej afro 20 miliard lekësh. Ervin Mete sharoj edhe cilët do të jenë punonjësit që do të kenë rritje pagë. Nga kjo politik përfitojnë punonjësit e sistemit arsimor para universitar, punonjësit e sistemit shëndetësor, punonjësit e sistemit të sigurisë së vendit, pra policia e shtetit, policia e burgjeve, garda republikës, forcat e armatosura, mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi, si dhe punojse nivelit zbatues dhe mbështetës të administratës shtetërore. Gjithashtu, me ndryshimet ligjore të miratuara, parashikohet indeksimi i të gjitha pagave në administratën publike, indeksimi cili do të realizohet në vazhdimësi për çdo 2 vjetë dhe siguron që rritja e pagave të jetë vijuese me normën e inflacionit. Pas mbledhjes së qeverisë ishin ministrat përkatës ata që prezantuan më në detaje se si do të veprohet me zbatimin e vendimit.